simptomat e frutë do donim që ne mos të shifim fare, do donim mos të ishte hiç. Ishte një smundje që ne kishim zhdukur nga Shqipëria dhe kishte zhdukur Evropa, se vendet më pak të zhvilluara ndoshta jo, fal programeve të plota të vaksinimit. Mirë po, për shkak se kanë rënë programet e vaksinimit, ja ku po rishfaqet. Dhe po rishfaqet, me të thënë drejtën, ju e thatë në ritme të paprecedente. Plasim për mbi 30.000 raste. Si vjet jemi 3.000% më shumë se vjet, dhe vjet prap ishim më keq se sa par vjet, do të thotë 37 shtete shpallën epidemi në të gjëra vitin e kaluam, dhe para 2 vjetësh ishin 22, dhe vjet patëm për herë të parë vetëm një në rajonin europian, dhe tani kemi zyrtarisht Rumaninë që flasim. Dimri është problem për të, kështu që ne shohim dimrin e kemi përpara dhe do ta presim si do të zhvillohet. Por, duke ditur shkallët e vaksinimit ku shkojnë, është shumë e qartë që problematika do jetë. Që në 2018 për shkak, Shqipëria pati raportuar zyrtarisht 1466 raste. Tani ju e dini që kur raportojnë zyrtarisht X, mendohet sa duhet ta shumëzojmë për realitet. Dhe kishim pra që në 2018 dhe në 2019 ne na u hoq statusi i vendit pa frut. Na u hoq neve, po ju hoq dhe Greqisë, ju hoq dhe Çekoslovakisë, ndjes Republikës Çeke se na ka mbetur Çekoslovakia, edhe Britanisë së Madhe. Pra, është një problem që po e kap gjithë Europën, se global ka qenë gjithmonë. Shenja, ty përmendët shumë qartë, në radhë parë është virusi më i transmetueshëm që ne njohim në të gjithë historinë tonë mjekësore. Ky është virusi më i transmetueshëm, është fruthi. Dhe ka një të keqe, që lunë në avantaj ti, që për një javë ose më shumë se një javë, njeriu nuk ka asgjë. Dhe fillojnë të shkojnë simptomat. Një javë deri dy javë mbasi është infektuar. Dhe kjo i jep hapësirë që ndërkohë ky njeri krejtësisht i shëndetshëm vazhdon dhe e shpërndan. Shenjat e para dhe përgjithse, shumë raste kalojnë me këto shenja që po flasim relativisht lehtë, ka një temperaturë është lartë, një hunë me sekrecione, një koll, dhimbje koke. Pra, po të shihim deri këtu, jo ndonjë gjë e çuditshme në krahasim me virozat e tjera. Klasike ka ca pikat bardha, shenjat e kopligut që bëjan në pjesën e brendshme të faqes. Pra dhe kjo është një vend që njeriu nuk shkon me kontrollu. Dhe më pas një 3-4 ditë më pas fillon shfaqet një rash, një sulm në lëkur me njolla të kuqe në fytyrë dhe në pjesën e sipër të krahërorit dhe kjo tashti është e dukshme që përhapet më pas drejt duarve, këmbëve me radh. Shumë raste shkojnë shumë mirë, nuk kanë asnjë lloj problemi. Ne kemi gjithhallë këto raste që mund të komplikohen. Dhe fatkeqësisht është dhe një smundje që mund të shkaktojë deri në humbje jetën. Që mund të shkaktojë pneumoni, mund të shkaktojë encefalit, si ndërlikime, mund të shkaktojë verbëri, pra nuk është një diçka që do marr kështu lehtëshmës. Pra nuk po flasim për një rast të kalueshëm, të përballueshëm, po flasim për atë që mund të na marrë dhe jetën. Numër jo i vogël patjetër do ta kaloj lehtë, kjo s'diskutohet fare, por neve jemi detyruar që të kemi parasysh ndërlikimet dhe humbjet e jetës, sepse janë këto, me këto merremi kryesisht. Dhe në fund fare kur kemi mundësinë t'i evitojmë dhe këto, pse mos ta bëjmë? Dhe ajo temperaturë, ndoshta ju kujtohen ato shprehjet e gjysheve që thonë kur vuan shumë, kur lodhe shumë etj etj, më nxorri fruthin. Pra aq shumë u mundua, aq shumë u lodh sa që nxor. Pra nuk është një diçka që është tejet e lehtë. Ka nevoj për një kur me të vërtet shumë serioze. A ekziston një kur serioze? Po, shka, kurat ekzistojnë, bota e zhvilluar ka trajtime për fruthin, me gjitha të, prap nuk e ka evitu totalisht ndërlikimin, nuk ka evitu totalisht do të humbje në jetës. Kjo është arsye pse ne i dalim për para me programe vaksinimi. Sepse për pikërisht për këto ndërlikime që ka. Dhe nga krahu tjetër, ne dimë shumë qartë to vaksinat, nuk janë si ato vaksinat që u diskutun COVID, që u bën shpejt e shpejt, që i kishte një paqartësi, shkenca nuk po arrinte të komunikonte të dot siç duhet me politikën, politika nuk komunikonte dot fare me qytetarët, pra u prish çdo lloj lidhje aty, këtë ne e njohim për 60 vitesh. Kjo është po, por ju përmendët faktin që çdo gjë po shkonte mirë teksa vaksinoheshin. Çfarë ndodhi? Ndodhi që diku rreth 40 vjet përpara, një paper shumë kontroversial aso kohe, e lidhi një numër shumë i vogël, një paper i bërë me shumë gabime etj etj, një artikull shkencor është një paper, ndjes se kjo është gjuhë teknike, e lidhi me spektrin e autizmit. Ah, okay. Menjëherë u ndezën sinjalet kuqe, sepse ne sa herë shohim një gjë diçka të tillë, sa ai zbuloi që ishte krejtësisht gabim,
por mund ta kishte pasur dhe mirë. Por lajmi u përhap që ai mund të çojë. Çfarë bën shkenca? Fillojnë studimet gjithandej, sepse është diçka shumë e rëndësishme. U bën kudo studime me shifra tani të nivelit 0.5 milion deri 1 milion fëmijë, jo me 16 fëmijë. U zbulun konfliktet e interesi, kishte pasur kjo autor se ishte ekspert tek çështja ligjore që kishin përfaqësuesit e këtyre familjeve me firmën farmaceutike në fjalë, pra u zbulu shumë gjëra, mirë po dëmi u bë. Kjo është 40 vjet para. Tash si Shqipëri, neve na vijnë gjithmonë me vonesë këto gjëra dhe fillon rritja diskutimi. Dhe kjo ka bërë që të bjerë vaksinimi fort tek Fruthi, se për shkak të vaksinat e tjera nuk ka rënë. Është po njësoj në raport me sa ne shohim konstant ato. Kjo është në rënje të vazhdueshme. Mirë po, njerëzve rreth duhet të flasim siç duhet. Ne e dimë nga anashkencorë shumë qartë që kjo nuk ka lidhje me të. Por merrni një logjik shumë të ftohtë. Vaksinimet bien, po bien thik. Rasti autizmi shtohen. Pra, nëse do kishin qenë këto, do duhet binin dhe që arsyeja kryesore e rënjes së vaksinimit mbetet gjithmonë autizmi. Nga ana tjetër, zakonisht zonat rurale janë më të mbuluara me vaksinë se zonat urbane. Janë më të predispozuara thoni për të vaksinuar. Nga krau tjetër, janë zonat urbane ato që kanë më shumë autizëm se sa që kanë zonat rurale. Pse? Sepse ajo që ka ne po studiojmë, se është sëmundje shumë serioze, që prek shumë fëmijë, prek familjen shumë rëndë, dhe dim kush ka shtëpi, dim fare mirë që çfarë situata e vështirë është. Ajo që është që mund të ketë efekt ndotësit ambiental. Kundotja e ajrit ndoshta mund të jetë kryesorja, sepse edhe gjithë to linja që po shkojmë, pra në vite kjo po rritet, çfarë po rritet? Urbanizimi po rritet. Ndotja po rritet. Densia po rritet. Po të kishte qenë që ishte kjo vaksin po bjen. Dhe është shumë serioze sepse që në raportin e SHP-s ADS në 2017-2018 raportonte që fëmijët e moshës që duhet ta kishin bërë këtë vaksin, vetëm 75% janë të mbuluar me të gjitha vaksinat e moshës. Ndërkohë që po njëti raport i para 10 vjetëve, se bëhet çdo 10 vjet si studim, tregonte 94%. Pra nga 94 në 75. Dhe kjo është në 2018. Në 2018 kemi pas 1466 raste. Si shkoi kjo? Patjetër për poshtë ka vajtur. Dhe ne jemi duhet ta shohim shumë kujdes këtë. Dhe duhet t'i mshojmë fort dhe institucionet duhet t'i mshojnë fort, duhet falemnderit për këtë kohë që neve mund të flasim. Jo, është diçka që na prek të gjithë, dhe prandaj. Por duhet bërë dhe shumë më tepër. Pra duhet bërë derëm-derë. Ndoshta kujtojnë më të vjetrit tanë se si njëri një kohë shkojnë derëm-derë, shpjegojnë, po për këtë ka nevojë për një suport, qoftë me burime njerëzore, qoftë me infrastrukturë, qoftë suport ekonomik, se në shpenzime. Duhet shkosh të kapësh çdo familje të re për t'ia shpjeguar. Patjetër media bën role vetë rëndësishëm, por është komplet tjetër gjë. Në qoftë se qasja vjen tek ti. Dhe të themi drejtën, një nga metodat që janë përdorur në vitet e kaluara dhe vazhdon përdoret, është që ta shtym pak. Pra mos t'ja bëjmë një vjeç, t'ja bëjmë një vjeç e gjysmë, dyot, këtë fillu me fol. Në fakt një person kush merret me këtë punë, ku prindët e dinë, foshnjat që kanë pas këtë problem, kanë pas që më përpara dhe ato i kanë vënë re simptomat që më përpara, pra nuk ka lidhje me këtë. Megjithatë e shtyn. Ka qenë toleruar për sa kohë kjo sjellje, sepse nuk ka pas një emergjencë, nuk ka pas një problematik dhe okay, shtyje, si më thon. Por kur ka një problematik, kjo nuk mund ta lëm dot. Pra ky do ishte mesazhi. Kush i ka fëmijët në këtë grup mosh, këtë vaksin mos ta shty si vjet, sepse ky dimër ne po e shohim me shqetësim nga ana jon, dhe Rumania ka një situatë reale sot që ne flasim. Rumania ja ku është? Mbas derës tonë, nuk kemi duke fol për dhe ne flasim gjithmonë për turizëm të shtuar në vendin tonë. Jo, edhe kjo ka rëndësi, se bota sot është globale. Njëherë një kohë izolimi bën që gjërat vinë shumë ngadalë. Sot bota është globale. Në 12 orë mund të jesh në anën tjetër të globit. Dhe gjërat lëvizin. Dhe fatkeqësisht ky është virusi më i transmetueshëm që ne njohim në historinë tonë.